Thonë ditën fol për burrnien, thonë që çfarë gjanash merr, merresh. Unë, po kush unë, unë i bëj tana. Problemi është se jemi përgjithshëm. Jo, dëgjona i bojnë edhe burrat, më tëna i bojnë, po bojnë me perde të mbyllme. O brother, tani, që si janë problemi tani, brother? Unë jam i po jam djalë i ri, 26 vjeç. Ku, ku tash ti ti je, je vjen mua me argument burrash, të kom të përgjigj me argument burrash. Mm. Tash i fare është është tralala, muhabet shakaxhiu, do t'ja mjeku dhe atij. Me të njëjtën skemë. Okej. Ma heqni këtë mjegull, bani like. Jo, jo, okej, okej, bani se doli më. Jo, më jo se kanë audiencën e tillë, mirë bojnë, se, se qa, ata ata se janë marakli për këtë gjë, shkojnë mas asaj gjëje. Ma heqni këtë mjegull, a, ma, apo bani like, ma heqni këtë mjegull të tonë bosh. E një 3000 vetë, bani like. A, më shkova, gari. Rëp shpje për nuk ngela me si taman. Da. Në kloja i ka. Gjithë, gjithë atë kolumbiane si i qova aty më vdekshë. E je për burg ti më budalla më duket. Angja. Mm. Isha ka folë me has me tu sot. Ha? E tha na për burg rob. Nuk kish nuk kishe pështim rob në Shqipëni rob, për një 5 vjet. Gjë. Hm. Me një atë, me një atë ka flejnë, no? Rob shpia ti pa shletat më shën WhatsApp. Ishe për burg. Di, e di, unë e di krejt kush, a kur i di, unë, unë i di ka herë. Po për zotin asë asë orë. Po isha herë, po i këtë përgjën edhe herë. Qa me zonë është karë, se po isha herë, po i këtë përgjën edhe herë. O bëndi. O bandit, a ta bëj pyetje? E mena. Po pse rri tu fol me spiun aty? Pret. Pse rri tu fol me spiun aty? Nuk e di ta si ke spiun, shash e mora vesh, kur e mora vesh i ika unë, u largova direkt. A e për me në ka po denoncim, unë e kam të krejt dosjen, më ka ardhë dosja, po unë s'e bëj asnjë orë burg. A kënaqesh ti me ra në burgun? Rëpë se ishin e pill më të mirë si që kjo rëpë. O sa mirë isha shma kënaqë i korën, o mos sa isha mërzit. E këtë lojë i ka se këta janë lidhën me së O ka drejt, pandej, fut në snipe dy tre veta, ta marrë Preti minut, preti minut. Kush ka denoncu? Ai, ai, ai që... A? Ça? Nuk do me fol, ja. A? Hë dhe mor po futem marrë në qysh. Nuk do me fol. A, thank you. Ça? Një, ça? E, te Beni. Beni. Beni? Po. Kadri. Përshëndesim çohet ma mund sot. Ciao, ciao. Familje ma ka bo zoti. Pret se du me fol për çat çështje. Jo, pa se je tu fol argumentet shumë. Okej, më ma zonin, vetëm një minutë, veç një minutë më ma zonin. Jo, për zotin se ke për këtë argument. O, po mos fol më më më, hape lojën, edhe sa të marrë po du me bë me ty çtë muhabet. O më thirr o vlla, marrë një argument më thirr. Po shë më blloko ma zonin se 2 minuta punë janë. Po Marova. Sa dy minuta është pa një të fol të bën shoqe të kërë marrëdhënie seksuale, çfarë më intereson mua o burr. Më thirr kur ashtu kur ti. Okej, ha. Këta trima, se rrinë të bon se trima, kur hënda ja shkojnë direkt në polici. Ja, ku, ku, ua, i, ui, ja. Ja rrinë të bon se trima, kështu. Ka më bon. Ua kusho? Përshëndetje. Zia shak se s'kam një mi. Ti mbrëm si interesi, su si interesi në shprehje, ti kur interesi ti o shok? Ua, ky kalamaj po buk ky. Në të liruj tash, në të bon programe. Ka do janë nisësh, ke cili qytet? Në të bon programe ka me mojt djata, sa mojt, sa drejt. Me më gjumë mes për mes. Mes për mes. Çaje malin mes për mes. Bravo. Aron? Jo, më veç A keni me për nesër, Aron? Do me ti mune një gjë. Ju dy jeni i ju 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 je du bit gati. O çka ke desh me thonë o vlla? Çka ka desh me thënë Po ja, autori? ku je kush o? Ha? Çka ka desh me thënë autori, thuj. Nuk e kam bërë. Më thashë se më të Tap ditë me tap lexu. grupi, like edhe share. Pse ja kef. Se është i fortë të shok. Po normal se iku te i hyna live unë, do vita ai te shoqja vet. Si kisha shkruar të hajde ke unë, nuk më intereson fare me ke live, hajde te unë. Ç'është ky muhabet re? Çka ka ndodhur, çka ka ndodhur? Jo pse iku ky nga live, po normal që do ikje nga live ti se do vishe te Kam unë. thënë Xhevan, hajde u zhim teshtet. Po jema Kozaku pra. ka Kozaku ka shoh atë. I ka ata që ka bukatin, dhe i kam thonë mos e shoh, më ka ngel hatri me ta. Shumë mirë e bën. Lekisti malli drejt. Sha me Si e ka lejtë. emrin ai? Si e ka emrin? Blerim Distani. Ha, Blerimin, bravo. A ka Bravo. dalë Blerimi, s'do me u marrë me të ro, pse mi u E kam kthy shok. Blerimi. Na? Se Mi u di se kthy Blerimi, mi u kthy Blerimi atyre? Hmm. Au, E piu i zeza, s'ka pse del më. Pse? Po jo, është. Ose di, ai do famë, i ka ra famë, s'ka ç'a bën. Po A të zak zero pikë. Është, për çka njifet kjo Blerimi, se se dim bravo zoti. Se se njoh, se njoh estradën. A një nojzin e Tash ja di kush kisha është? shoku shok. Po isha të ja fut kata shok, se se njoh hiç, ti, po si disha emrin ti më thu shok. Aktor filmash është. Ah, okay. E me kë çfarë filmash ka lujt? Ka luti filmin Noizin. Për atë e di, me kena po në reklam, se filmin s'e kam po, ama ka lujt filma tjerë? Nuk e di ro pse, nuk nuk kam net me pa ose isha pa blerimi. A ka lujt shumë me Drilonin, a? E di që është super miliarder. Miliarder, apo... Milioner, miliarder. Po milioner është bo me filma, apo me gjëra tjera, biznesmen? A, për zotin shko pyet gjendje civile. Po jo, në gjendje civile nuk pyetet për këtë gjëra shumë. Po ku di unë morëm, për sa njeh ti e njoh dhe unë. Po e di që është njeri i kapshëm dhe është njeri me nivel. Ah, okay, çan ka njeri, filmat i bën ka për përshtypje. Emra. Po Ai me është sa po zero pikë kuptoj, për atë. me sa po kuptoj ai filmat i bën ka për pasion, sa e le. Ah, vllaun pas ka miliardera, jo ai. Ah, po mirë pra një Ai familje. pra, apo ai kush filmat i kolegë? bën ka për pasion, se nuk ka se bën Shqipëri milioner me filma, o shok. A sa bën Driloni Sa- milioner sa- me Nuk filma është që Shqipëri Blerimi, më rrin Amerikë. O koj o kushe, Dhe me filma, qa- qa nuk milioner mujë, nuk ka bën s'ka Driloni, fuqi. jo po bëhen do njerëz si njohin tani, os o do bëjnë lek Driloni, os do bëjnë kërkush për në aktor tani. Folim realitet. Ikër Driloni do 5000 euro me të fut në film. Qa leksh bëj, zero pikë që dhaj. Po shumë bukur pra, shumë bukur, po kush ka bën 5000 euro me marr pjesë me hap pizza dere. Qa është kjo, për qa filmi është ky? Po mirë më shok se është ekonomi tregut, ai thotë a don s'don nuk bën me zor. Por një që të fton në film, nuk ke nevojë më shku me paguaj, to shok. Qa është kjo? Jo, nëse ka interes edhe të pagun vetë ai, nuk ka lidhje. Po nuk ka interes Gjithë për po ty, lidhje që me vesh filma marrë pagun. paguajnë lek për me del të filmi, a e kuptoni çfarë bëhet në Shqipëri? Tani edhe një o herë. shoku? Unë e njoh Drelonin është shumë djalë korrekt, e shumë shumë okay më brop zoti. Tani ai nëse Nuk e ka çka kam gjuhë interes po flasën, s'di gjë. Ngjo, unë e njoh shumë tani thash, edhe kam respekt veçantë për Drelonin. E Në qoftë se di unë. a- a na, ngjo një sekond, nëse Driloni ka interes për mua, po pa shembull se s'do më marr tjetër kënd. Po. E më thot Aron të jap 10, jo, 15, jo, 50, dikur bjen në Audi me mu. Do më thonë, bjem dakord. Kuptoj. Po në qoftë se unë e dikush- kam qef me dalë, ndalini, në qoftë se në qoftë se unë e kam interes me dalë te filmi i tij, edhe më thot ai mu, 2000, 3000, 7000, dhe si të bjem dakord, se jam të lyp unë. Tani mos folim pralla, tani ai është shumë djalë korrekt, për zotin është shumë djalë djalë, më bravo zotin. Respekte për ta. Kishte për Ja, është shumë djalë, beson shokun tënd. Tani, Unë që kam që ti gjuhë ke thotë. interes. Unë më kanë Gjë. thënë, nuk e di ca goca më kanë pas Po. thënë, që do të për me marr pjesë në film, do të 5000 euro veç me bën një, një pjesë keni, për e Po zëmë shumë veç me hap bukur. një pjesë dere. Prit, mos 5000 ta prit euro, tani, kush- gjithë ai film, 2 orë film, kush i fesh ti sa me hap derën? Kisha lagë, Shumë kisha me bukur, me. pra, ai nuk ka interes për ty, prandaj të kërkon ty që të paguash nëse Jo mu, jo. Po flas në përgjithësi, se mu s'kam Po dash unë po pas- marr shembull ty mu, jo s'du më marr tjerë që s'janë këtu. Mu ca goca më kanë thënë, rob, se s'di gjë, ose nuk ashtu. Po ti vajzë, qose nesër vendosi unë me bo si e, i film, timin, po themi tani Ti veç, kam ti veç me paraqitjen tate do të japin Po e lënë 50 mu euro o veç vajzë, futet. tani mos fol se ato fol për një djalë taman, mos bëjmë shaka. Qose vendos ti me bo një film, kam unë interes me hi te filmi të paguaj unë, qose ti ke interes që më thirr mu, atëherë do të më paguash ti. Po, ke drejt. Po ma e pra mos e ulim të figurën atij, sa personazh atë djalë. Po e ul figurën, unë po them ça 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 në në film drejt. Po njerëz di që i paguajnë ai në film. Disa, disa do të paguajnë tani. S'kam interes ma o vlla. Ti do me hi në film, qohet E po njëri pse tani. ke shef në UFO? Po shok, qohet njëri nga ura thanjve du me hi unë te filmi. Po kush je ti? Jo, po du me hi. Okej, paguaj Patron, ma po. bëj sniper, se unë e lavdrova, o patron, ma bëj sniper, se unë e lavdrova atë. Më kupton se si funksionon apo s'do me kuptu tani? Po, tjetër hesh. kjo. Është. E kuptova Aron, e kuptova, po se nuk dash mi Te, dhënë më edhe te Big Brother është e njëjtë, edhe te Big edhe te Big Brother VIP është e njëjtë. Disa për zotin kanë i kanë ftu e ju kanë lut hajdeni, disa edhe kanë pagu me. Për zotin, ma i që kuriozitet. Hmm. Thanë që te Big Brother Kosova, çdo ditë që qëndron aty mbrena, mrena u paguka dita. Po, A është e disa i vërtetë? paguajnë, disa paguajnë. Po dhe disa disa nuk paguajnë me hi. Jo, kot për kuriozitet pyeta, a është e vërtetë këtu? Po edhe mund të jetë e vërtetë, por varet nga interesi i produksionit që ka për ty. Tani, tani më pali sekond. Si mos mendimit tënd, Noizy, hyn te Big Brother VIP Shqipëria nuk hyn. S'ka shans. Jo. Po, a je dakord ti me mu që ndoshta emisioni, tra, e, ai për shembull Top Channel mund ta paguaj Noizyn 500.000 euro me hy? Po, është e parë. A shikon pra se diku, kur ka interes të pagun, kur s'ka, du të paguash ti. E lidhe Po, ma vetin? Ti më rëndë nga ftovi kushtin dyve. Asos! Asos, ku je ti? E, ora, se s'na ftovi kushtin dyve, më na pagujt. Unë për zot asë një dhash një milion nuk hi më kushe. Se s'jam pra të punë, unë unë jam i Po, malak, po, se po, kam po. bon gabim se kam hi, to je po shkoja hi në ato budallise, po. Pse, një- po të kishin kërku një film, zo merre pjesë? Për zotën e madh se besoj, tash e film, filmi tjetër, Big Brother tjetër, Për po si film, po them, bëhet? po them për Big Brother, për në film. Ndoshta po, nuk e di, ndoshta po. E që Me kanë eksperiencë humo- me, bukur, e? me kanë me kanë një pjesë humoristike edhe po, si kam qejf, se di vetveten po. Po jo me kanë një diçka që s- s'më pëlqen jo. Më do të thonë s'varet tani se s'di gjë. E mbaret për situata, është spontane. Tani më thonë ti mua hajde bën një rol që nuk nuk më përshtatet, nuk e Normal bën. që s'e As më pagu. Ndoshta Ti një si rol që më parë pëlqen s'po shumë e paguaj vet, nuk ka slidh, nuk ka bën, më vërtet. Gifti parë është për tre, grupi gifti parë është për tre, ti flas me çik lojë se Blerimi ka bërë lekë të veta, Driloni ka bërë lekë të veta, e kanë tërzi. E Driloni janë për shumë mirë zotin me e madh. shnet, i urojmë i respekte për to, i pafshim lart e më lart. Edhe ti flasim lojës Dril- tonë se s'na duhet gjë më Drilon Hoxha, gja, Drilon Hoxha, edhe sikur mos ta kish as i lek, as i kokër lekut mos e pas, ai ka autoritet e ka personalitet a djalë kinger. Në të në aspektet. Vesh kush ka pas fatin me njoftë e di. Pas e lek, le që nuk ja di buxhetin ekonomin, le që është aktor i pa pa, le që është artist, le që është djalë flori, por edhe mos ishte aktor e as pasanik fare, ajo djalë artist. O patron, mos i pa mbaj snaj më patron, rob, se më ngel hatri. Pa më plotësi këtë mace. Se hynë deri mrena. U eri, ku je o kusho? O do në çpa për zotën po. Kush e kupton djemt, kush i njeh djemt e mirë e kupton ata vesh në muhabet se si flet është artist. Po grupi e kemi për dyna për një për më ndërsi dhe për e kam në bërë. Tre.